Psikologët këshillojnë që komuniteti LGBT të jetë i kujdesshëm në informacionet që komunikon në takimet me nxënësit, pasi mund të ndikojnë orientimin seksual të atyre të rinjve që ende janë në dyshime. Për shkak të moshës, ata ndodhen në një fazë delikate të formësimit të personalitetit dhe sipas psikologëve, ekspozimi ndaj informacioneve të gabuara mund të sjellë dëme. Takimet i cilësojnë pozitive për aq kohë sa informacioni është me karakter edukativ dhe jo i tepruar. Ne mund të kemi në shumë gjimnaze të Tiranës, mund të kemi individ që janë të orientuar drejt këtij lloji seksualiteti, pra të jenë homoseksual, kështu që ato mund të ndjejnë se kanë dikë, nuk ndjehen vetëm në momentin që përballen dhe janë pjesë e këtyre orëve edukative. Normalisht kemi një ndikim ndoshta pak negativ për gjithë ata studentë ose individ të cilët nuk e kanë gjetur akoma orientimin e tyre seksual. Kështu që mund të shërbejë si një shkëndij për të orientuar atyre drejt diçka që ata ndoshta nuk e dinë ose nuk janë të sigurt për këtë gjë. Psikologja Oneda Kabashi ishte ende larg shkollat nga ky debat. Sipas ai, të rinjtë ndeshen me shumë probleme të tjera sociale që kanë nevojë për vëmendjen e drejtuesve të institucioneve arsimore. Ata janë ndjerë sigurisht si komunitet LGBT të papranuar nga shoqëria shqiptare. Ndoshta prandaj ato e kanë ndjerë të nevojshme lobimin edhe edukimin dhe kryesisht dhënien e informacionit. Nuk e di si sa shkolla do të ishte shumë e gatshme për të përballuar këtë lloj presioni dhe informacioni dhe gjithë këtë bujë që po bëhet. Adoleshenca është mosha kur të rinjt formojnë personalitetin e tyre dhe nisin të kuptojnë orientimin seksual. Në këtë moshë këshillohet biseda me prindërit si dhe psikologët.